Janë jo të pak të rastet kur jeta na sfidon, por mënyra se si ne vendosim që t'i përballojmë këto sfida është shumë e rëndësishme dhe ne sot do të jemi me një vajzë e cila në fakt prej vitesh tashmë ka treguar një forcë jashtëzakonshme për mënyrën se si e ka përballur një incident që kaloi disa vite më parë. Bëhet fjalë për një vajzë nga Kumanova e cila është sot në vizionin e pasdites, është Besiana Ismani. Mirë se vjen. Mirësevgjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që jeni në studio me ne. Ne do ndjekim fillimisht një përmbledhje ndoshta të ngjarjes që shënjoj jetën tënde, por që të ngriti më fort se kur, do thoja. Unë ndjekim materialin e vetëm pas pak. Flasim. Ajo është 22 vjeqe, e me gjithë se mban për her një busqeshje rëzëllitëse në portretin e saj, jeta nuk është treguar aq bujare me të. Besiana Islami ka lindur në qytetin e Kumanovës, ku nuk i ka munguar as njerë në bështetja e familjes. Madje ka qënë e përkëdhelura në shtëpi. Që e vogël ajo shfaqi talentin e saj në pikturë. Muret kanë qenë tabloja e parë ku ajo eksperimentoi me ngjyrat. Sa më shumë koha kalonte, aq më shumë e perfeksiononte pikturën. Edhe pse ky nuk do të ishte profesioni i saj i ardhshëm, pasi Besiana vendosi të studiojë për mjeksi, duke plotësuar një peng të mbetur të nënës së saj. Mirë po, jo çdo gjë do të ishte vaj për besën dhe pasionet e saj. Krejt papritur në moshë 17 vjeçare, ajo rrëzohet nga kati i dytë i shtëpisë dhe dëmton ruazën kurrizore. Pasojat e së cilës ndikojnë tek shëndeti i Besianës ende edhe sot. Por një vajzë me vullnet të mirë dhe fuqi u bën ballë të gjitha vështirësive. Ndonse pamundësia për të qëndruar në këmbë është gjithmonë prezente, ajo nuk di të dorëzohet, madje lufton edhe më fort për ëndrat dhe vizionin e saj. Kur them më fort se kur, sepse duket se jeta jote është më aktive tani, apo jo Besian? Po, sigurisht që është më aktive dhe jo rastësisht çdo sen që ndodh, ndodh për një arsye. Tani unë duaj që ne ta tregojmë pak historinë tënde, edhe për ata që na ndjekin. Ti gjithmonë ke treguar atë vajzën e fortë në rrjetet e tua sociale, siç e thash pak më parë, ke treguar një jetë aktive dhe i ke të kaluar ndoshta tashmë të gjitha ato faza të vështira. Po momenti i parë kur ndodhi incidenti, si ishte konkretisht, çfarë ndodhi? Faktikisht, ne në shtëpi ishim duke renovu shtëpin dhe aty, unë duke i pastru dritaret, aksidentalisht më rëshqet këmba edhe rëzohem prej një lartësie 5 metra, konkretisht katin e dytë. Dhe prej aty marrë një lëndim të i serios, ku si pasoja saj, unë jam ende me shtaga. Ke patur probleme në shtypin kurrizore, apo jo? Dhe kjo ta bën të pamundur që ti të lëvizësh pa patericat. Po. Për... Sa vjeç ishe? 17 vjeç. 17, po. 17 tash i bëj, me 18 qershor i bëj 5 vite që më ka ndodhur aksidenti. Si ka qenë ato momentet e para? Një vajzë 17 vjeçare që i ndryshon jeta me njëherë? Normalisht pak depresioni ka ndodhur, mirë po nuk zgjati shumë, brenda 2-3 dite e mora veten, se kam edhe besim të jashtëzakonshëm dhe jam e bindur se çdo sen, po, absolutisht shumë, edhe besoj natën që çdo sen ndodh për një arsye, dhe se çdo e mirë, çdo e keqe e ka një të mirë dhe e mira gjithsaj është mu më është dhënë një vullnet shumë i madh, që rallë ndokush mundet me e pas. Ka njerës për shembol që kanë të gjitha të mirat, mirë po tërditën qëndrojnë në telefon, meren me lafet njerëzve, mirë po tonë ai prioritet nuk është, tonë është krejt e kunder ta. Ka ndryshuar të këtë kjo gjë, besoj nuk e qënë kështu më për para, apo jo në njerë i marin për të mirë qënë a shumë gjëra, po tani kam qenë mirë po jo, ashtë sukur tani. Ajo periudha e parë, kur fillove edhe të përshtateshe me pateristat, si ka qënë? Si e ke përjetuar? Fillimisht kur u rrëzova, isha e palevjeshme. Po. Dhe se mjeku nuk më dha garancion që unë mund të ngrihem prapë. Mirë po me fizioterapi, duke bë fizioterapi të vazhdueshme, unë arrita për 6 muaj të ngrihem në këmbë me patarica. Mirë po fatkeqësisht, si çdo kujt që i ndodhi pakës ajo kohë e pandemijës, ju shkaktun të lashe dhe mu më shkaktoj për shkak se atëherë u mbyllën çdo spital dhe unë 7 muaj mbeta në shtëpi, vetëm me atë forcën time që ka mundëria me bë ndonjë gjë. Pra kishit të pa mundur që të ndishe trajtimet që të duhesh. Po, edhe ajo më ndikoj atë shumë sa që më nga dalsoj procesin e përmisimet. Trajtimet që bën,
çfarë përfshinda janë të kushtueshme se zakonisht të paktën ato që përfshin pjesën e ngritjes në këmbë që kanë qenë faza e parë jote apo tashmë edhe largimin e patericave ndoshta totalisht kushtojnë? Tash për përmirësim këtu në Maqedoninë e Veriut konkretisht në Ballkan nuk kam është bëhet çka është bë me intervenimet se nuk kam lënë vend në Maqedoni, pa shku, kam qenë edhe në Serbi, në Kosovë, kam bëhet disa ushtrime, terapi fizikale, mirë po nuk kam aq sukses. Tash fat mirësisht kam qenë në një kontrol tek një turk, emrin e ka Erdal Karaus. Ai përmes qelizave staminale pretendon që unë mundem të kem sukses, mirë po, çmimi është pagës, kogja i kushtueshëm. Është i kushtueshëm. Megjithatë ka shpresë. Po, ka shpresë. Ka shpresë. Mendon që do ta bësh si tentativë apo ndoshta do duhet pak kohë punë derisa të arrish mundësinë të ta bësh si? Sa kushton konkretisht si tentativë? Konkretisht një intervenim kushton 21.000 euro. Mua më duen totale 4 intervenime dhe kjo është e papërballueshme normalisht për shkak kushteve, rrethanave familjare, kjo është jashtëzakonisht një shumë e lartë. Unë shpresoj shumë që ti mbledhësh këto para. E di që është e vështirë, në fakt edhe kur flasim për shifra të tilla për çdo kënd në Shqipëri që na dëgjon, janë shifra të performancave shpeshherë të paarritshme për njerëzit cilët punojnë çdo ditë, po kam parë që ti je shumë aktive në punë, tashmë ke atë është nuk e di nëse është studio jote ajo ku punon aktualisht po, me flokët, se bën edhe kreje flokësh, bën make-upin apo jo? Po. Unë kam një mini studio timën atje në Kumanov, tash sa po e kam hapë në qendër të Kumanovës. Është një muaj, do të thënë që e kam hapë, është fillimi, normal është pak e si zdoshëm, mirë po mu më njohen pak e se dhe nga TikToku, ka dy vite që edhe kam punu në dhomën time, pa. Nga pak në sezon. E ke nisur nga dhoma jote? Po, në dhomën time aty ku bëj gjumin, një anë e pata bo edhe për me bo grim, faj, modelin e flokëve e këto me radhë. E që mirë aty vendoset hapje studio? Pa, një kënd e kam bo për parukjeri dhe pa. Një kënd të vogël e kam lën për qepje, për shkak se faktikisht unë studioj për fashion design, edhe që më mbes anash matë, ne e i bëj të dyja, në ndërkohë. E ke të vështirë fizikisht, besjana që ta mbash punën qoftë edhe si grim jerë në momentin që të duhet të bësh krehjen dhe duhet të rrish pa patericat, besoj, apo jo, si vepro në këto rast? Në këto rast, unë zakonisht mbështetem në karrikën e klientës dhe bëj atë punë. Normalisht, energjia e klientëve ndikon që unë me kry pa problem, edhe lodhje ka, mirë po jo atë sa mundet ndo kush me ndje, nuk e ndje atë shumë. Për shkak se e duat profesion. E do si profesion dhe patit dhe besoj që kjo të ndikon që edhe të kesh atë motivimin çdo ditë apo jo. Ka patur rasti që e ndjerë në njerë kesh me dhe një koment që mund të të bëjnë qoftë edhe në studio? Po, ka ndo një rast, mirë po jo të shpesht, jo, nuk ka shtë, mirë po edhe mundohem t'i kuptoj. Se dhe unë ndoshta ndo njerë kom para gjikun, ndoshta, edhe mirë kuptoj të gjithë se si ato mendojnë, mundohem t'ja u kthej mendimin. E kuptoj, dhe e merë me pozitivitet çdo gjë, çdo situatë që krijohet aty për aty. Ti ke qenë ndoshta në rrugën e duhur të artit, bëje pikturë kur ke qenë më e vogël, po më pas e le dhe vendoset ndiqje studime, do mos gaboj për mjekësi? Në shkollën e mesme, faktikisht, atje tek ne është mundësia që për infermierët të vazhdosh që në shkollën e mesme. Ishte dëshira pak e mamit, edhe vendosa që të vazhdoj atë, mirë po në plan kisha diçka tjetër. Më pas, ko pas ko e më ndryshoj më dole dhe diçka tjetër, edhe kështu planet normalisht nuk janë ato si që ne i parashikojmë, ndodhin diçka, po me rëndësit janë të mira. Të mungon të piktura, në momentin e parë që vendoset a lije dhe për t'i plotësuar dëshirën mamit, vendoset të studioje? Së që e lasht të tërën. Në kone e lirë, vizatoja, bëja për trete, ndë një natyrë pikturoja, së që e kam lanë anash, mirë po, ko paskoja më erdhe kjo ideja për parukire, edhe kjo është ngjyrat, kombinimin ngjyrave, dhe ajo është artë edhe në make-up, pa tjetër. Në make-up, edhe kështu vendosa të futem në një zanat, edhe aty zakonisht shkoja vetëm në sezon, përshkak se jashtë sezonës duesha të i përkushtohesha shkollës, nga se ishte mjekësi dhe duesha të përkushtim maksimal tjetë, mirë po pikturu nuk e kam lanë anësht në atë periode. Vazhdojnë e ndesot e kse edit e pikturu, në ke kohë? Tash jo,
tash të them të drejtën, ka ndoshta një vit që nuk kam pikturu, nuk kam bërë portrete për shkak angazhimeve. I shisje portretet e tua, ishte një mënyrë edhe financiarisht për të fituar diçka? Shumë pak, për shkak se edhe tek ne sot që porosisin shumë portrete, shumë pak mirë po i bëja për qef, bëja artistët tanë shqiptarë, ndonë se dikush kur i publikoja në Instagram, nëse më bëjnë të një replay, apo ndë një komend, kënaqësi e madhe. Fix. Lumturia e botës, më duke se ishte imi. Kush kanë qenë ata artistë që ti i ke bërë portret dhe janë treguar mirë njohës, nuk e kanë vlerësuar punën tënde? Ka qenë duket Dafina Zeqiri, tash me mend nuk i mbaj të gjithë, nuk kanë qenë edhe shumë. Po, Dafina i ka bërë post asaj që ti kishe pikturuar? Ka bërë një like. Ka bërë like? Po, like, ajo ishte për mu e mjaftushme. Kam bërë edhe disa tjerë, mirë po jo se i kanë parë, se i mirë kuptoj, përshka se edhe ata kanë ato punët e veta, angazhimet e veta, dhe nuk kanë kohën në sopë të rinë në Instagram dhe të qikojnë se kush që ka bënë. Me gjithë atë ti ke piktura nga më të ndryshme, shpesh e edhe vetë mundohesh të përqendrohesh aty për të nxjerrë atë lodhjen që mund të marrësh gjatë ditës, apo jo. Je fokusuar qoftë në grim, në realizimin e flokëve, por edhe në dizajn. Madje foton që kemi nga puna jote është pikërisht duke qepur, apo jo duke bërë këto stilimet. Është fokusi kryesor i yty në këtë moment? Ku do dohet përqendrohesh? Normalisht unë i dua të dyja, nuk mundem për momentin me nda, planet janë që të dhja të imbaj, mirë po tash mbaret se si vje. Tash për momente po mundohem edhe fakultetin edhe këtë salonin e bukuris të imbaj të dhja paralelisht. Ke një ëndër të madhe për të realizuar? Pa, normal. Qëfar është ajo që të motivon çdo mëngjes? Për pos që kam ëndër normal të bëhem një femër e pavarur, të kem profesionin tim, normalisht unë kam ëndër edhe që të ngrihem, në kam. Unë jam e bindur që do të realizosh. Ti ke kaluar shumë sfida. Sot je me Paterisa, por shumë shpejt jam e bindur që kur të vish në studio dhe të na tregosh ndoshta për një projekt shumë të madh tëndin do jesh pa ato. Jam e bindur për këtë gjë sepse kam parë tek ti një vajzë të jashtëzakonshme me shumë forcë. Faleminderit shumë, shpresoj. Normalisht kjo nuk bëhet vetë, mirë po. Kjo është. Ndonjëherë ziqë them, se tash më kanë kapë edhe emocionet. Janë shumë normale. Mirë po shpresoj, besoj në vullnetin e mirë të shqiptarëve, që të mundohen sikur si kanë ndihmuar të tjerëve, të më ndihmojnë edhe mu, që edhe unë të ngrim në këmbët e mia edhe të hecë ashtu si që kam hecë më parë. A i ke menduar, e ke bërë një thirrje të tillë në rrjetet sociale? Jo, për shkak se më ka ardhur shumë zorë. Edhe tash për momentin më vjen shumë zorë. Unë nuk besoj që ka njerëz cilët janë të pamundur, duhet ta kenë për turp të kërkojnë ndihmë. Dhe shumë normale që njerëzit që punojnë me djerës të mos i kenë ato parat, mos kenë mundësinë të kenë të pak të 100.000 euro, sa mund të shkoj trajtimi yt për 4 seanca që ty të duhen në Turqi, kështu që unë shpresoj shumë që të ndërgjegjësojnë të gjithë shqiptarët, të t'japin ndihmën që ti meriton dhe ajo që është një ëndër të bëhet realitet sa më shpejt. Faleminderit. Shumë normalisht përpjekjet e mia për profesionin për këto ishin që unë vetë arrija, mirë po kur mora vesh për shembull për çmimin, e pa që nuk ka shanse. Mundem për shembull 1000 euro, 2000 euro, nëse son të nxjerrë, mirë po më shumë nuk mundem. Shpresoj shumë dhe uroj që qoftë ata që na ndjekin, pse jo? Në përmjet profilit të në Instagram, besoj është me emrin tënd, Besiana Ismani, apo jo, mund të kenë mundësim se jo të të kontaktojnë edhe të të ofrojnë një ndim, sa do pak. Unë, pas telekamerave, ne kemi prindrit e tu, besoj që je gjatë gjithë kohës me ta, ta janë ndima më e madhe që ke patur gjatë se përmjet. Mbështetja më e madhe që kam deri tash dhe shpresoj t'i kemë edhe shumë gjatë. Ato janë arsye edhe pse unë luftoj, edhe normalisht nuk kam qef të më shohen kështu, mirë po emocionet të bëjnë të vetën, se normalisht nuk më shohen asnjëherë të pikllume. Mundona maksimalisht që mos shpreje asnjë ndjenjë negative që të shqetësoj edhe ata. Përkundrazi ti bëj krenar para vajzën që kanë. Por marë parasysh, jam e shtaga apo pa shtaga.
Unë besoj që ata dy të jenë shumë krenarë për ty, sepse si që the dhe ti ke treguar gjithë kohës vajzën e fort që je. Mami apo babi, kush ka qenë më shumë në merak për ty gjithë kësaj periode? Nuk mundem ti ndaj, të dy janë. Fakti që të dy janë pas kamerave të regon shumë, edhe unë i falenderoj në fakt që janë sot, se kanë ardhur nga Kumanova për të shoqëruar për të qenë në emisionin tonë. Kjo është pra, kjo është jeta. Besia, nuk të falenderoj shumë që ishe në vizionin e pasdites, të falenderoj edhe për emocionet e bukura, për vajzën e jashtëzakonshme që je me këtë forcë ka ishtë madhe që ke edhe, ndoshta duke dhënë mesazhet që shpeshherë ne i neglizhojmë disa gjëra, i marrim për të mirë qenë, apo ndonjëherë është pikërisht ajo që duhet vlerësuar jeta. Dhe siç e the edhe ti pak më parë, ëndra më e madhe është që të çohesh në këmbë, të ngrihesh në këmbë dhe të kesh mundësi të ecësh pa këto patarica. Të falenderoj edhe një herë dhe në fakt do doja edhe të rikujtoja teleshikuesve që emisionin ne do ta publikojmë sot në YouTube, do të lëmë edhe një numër telefoni në mënyrë që nëse dikush ka dëshirë të kontribuojë, pse jo ta ndihmoj Besianën që të jetë nesër pa këto patarica, ta ofrojë nëpërmjet numrit të telefonit duke u lidhur drejt për drejt me ty. Besian, të falenderoj shumë që ishe me ne. Faleminderit për juve për mundësinë dhe më vjen mirë që isha pjesë e emisionit ju. Shumë kënaqësi për ne. Ne kemi ardhur në fund programit, unë ju falenderoj edhe juve që qëndruat me ne. Ne ritakohemi sërish nesër në 17:50. Qëndroni në ekranin e Vision Plus.